Djalin e madhe nuk kam qejf ta ngjej më. Që të fitosh një titull të madh, duhet të kesh përballë një boksier që në renditje botënore është aty ofër që I takon rralla për të ndesh për titull në lloj bosh. Që nuk aty unë nuk e di se çfarë federatë tash ke që është quajt nga media shqiptare që është titull botët. Boksieri meksikan është në renditje është I 30 në Meksik. Në son bot është I 260 sa ti. Pra e dvishet neshesh në Shqipni për titull bote, unë nuk e shoh se është reale kjo punë. Neshja ishte një neshje pa kompromis. Neshje boksieri meksikan kishte ardhur për të fituar, por me një gjykim drejtë neshja nuk ashtë e fituar me për mendimin tim. Edhe të flasin gjithë specialistat e arbitrë shqiptarë thonë, A kam drejtë, a s'kam drejtë. Unë me thonë drejtë, nuk jem ala I sigur që qëfar që dëndajt është këtë. Kur federatet botënore dhjetë dhe shi 4-5 federatet europiane botënore dhjetë që aty janë me shku atje, duhet një punë që kësë ka për t'ja rritë, vesh nëse mund t'ja rritë në e boksi e ri. Thonë vjenë keqë, që nuk kam ftesë për t'a një këneshin sa gjëmë dhe të kishe pa shumë dëshirë. Si unë, ashtu edhe federata, edhe shumë boksiera shqiptarë që janë medalista botënor, medalista europian, medalista mesetar, boksiera personist, nuk kemi pas ftesë. Kja është një diskriminim që I bëhet federatës tonë edhe boksiera shqiptarë. Mësë me pas ftesë. Ta njerë I ekipit kombëtarë 30 herë vjetë kampionë Shqipënjet, mësë me bëhet. Dhe me thonë, nuk e di. Unë me thonë dhe unë Ata e dinë, thonë se unë jam I djathë. Por në boksë në paleset e me nuk më interesën mu kush hina muslimana, katolika, komunista, nacionalista.